Përshëndetje miq. Jemi bashkë edhe këtë shtunë në emisionin tuaj për kryeqytetin. Për gjitha dukurit negative që ndodhin në territorin e komunës së Prishtinës, është inspektorati komunal ai cili duhet përkujdeset për t'i ndalur ato. E këtyre të fundit po u dal shumë punë, me disa pronar lokalësh të cilët gjatë rënovimit kanë thyer murë mbajtëse të ndërtesave, duke rrezikuar pra stabilitetin e krejt ndërtesave. Mirë po, nuk është shqetësimi i vetëm që po paraqet pra rrezik të përgjithshëm për qytetarët e Prishtinës, ka edhe shumë raste të tjera, të cilat do t'i trajtojmë në minutat në vazhdim. Ndërsa se çfarë përmbahen më tepër edicioni i sotëm, do të mund ta kuptoni nga titujt kryesor. Inspektorati i Komunës së Prishtinës po ankohet se prokuroria nuk po i trajton lëndët të cilat po i dërgon ky institucion komunal kundër keqbërësve të cilët po shkaktojnë rrezikshmëri të përgjithshme. Prokuroria po arsyetohet në numrin e pakët të prokurorëve dhe numrin e shumë të lëndëve. Disa pronar biznesër që banesat e tyre i ka shëndruar në lokale afariste duke thyer shtyllat mbajtëse të ndërtesave, po rrezikojnë stabilitetin e ndërtesës. Rrezikshmëri po shkaktojnë edhe shtëpitë e vjetra, të cilat janë në mbrojtje të trashëgimisë kulturore. Ndërtimi i objekteve të ndryshme në kryeqytet mbikëqyrohet vetëm sipërfaqësisht. Sipas inxhinierit të ndërtimit Besian Sinani, investitorët materialet që i përdorin për ndërtim i dërgojnë në laborator të thjeshtë e institucionet përkatëse nuk merren fare me këtë punë. E kjo po bën që shumë objekte të ndërtuar rishtazi të shfaqen probleme të ndryshme. Është përuruar të premtën fabrika për përpunimin e ujit në fshatin Shkabaj. Tashetutje, si pas kryeshefit ekzekutiv të kompanisë së ujësjellësit rajonal Prishtina, përveç kryeqytetit, uj 24 orë në ditë do të ketë edhe komuna e Fushë-Kosovës e Obiliqit. Ndërsa, si pas të parit Prishtinës, Shpandameti, një kërkese kamotshme e kryeqytetasve tash është realizuar. Disa barnor të ndërtesave të vjetra po shqetësohen shumë nga shëndrimi banesave për dhes në lokale afariste. Kjo për shkak se po rrezikohen nga rrëzimi i mureve mbajtëse që po shkaktojnë rrezik të përgjithshëm. Mirë po, kjo nuk është i vetmi hall, ka edhe rrezikshmëri të tjera, se për çfarë bëhet fjalë shihni nga kronika në vazhdim. Avokatin Gjavit Krasniqi e larguan nga zyra e tij. Ndërkaq shtëpinë e rrethuan me shirit për shkak se Komuna e Prishtinës e lërcoi se paraqet rrezik për qytetarët. Kjo ishte mundësia vetme ligjore që mund vepronte inspektorati komunal. Ky objekt në qendër të Prishtinës, ndonse është në gjendje të mirueshme dhe me rrezikshmëri të lartë të shëmbët, është në mbrojtje të trashëgimisë kulturore. Kur është në mbrojtje, normalisht e kanë kompetencë institucionet e tjera me restauru, me mirë mbajtë dhe me merujt. Por në munges të fonda ose procedurave të tëne, na munohëm krejtë që ka mujna me bosh me zonën, me rëthu, me bo si të rezikshme që për kalimtarët dhe për qytetarët, në diçka tjetër nuk mujna me dërmë. Klan Kosova gjatë tërë javës ka tentuar të marrë përgjigje edhe nga Ministria e Kulturës për këtë objekt, por asnjëri nga zyrtarët e kontaktuar nuk ka qenë në gjendje të japë informacione se çfarë do ndodhë me këtë shtëpi të vjetër. Por kjo nuk ka rëndësi as pak për qytetarët e Prishtinës. Ata kërkojnë sa më shpejt të merren masa për të rënuar këtë shtëpi. Se mund ndodhë diçka, mund kur më mirë herët me kohë se sa kur bëhet vonë, mund ta rrembej, ta mbyz diken. Doj fëmi ose më thash zoti, shembët kjo është, shikoni se në çfarë gjendje është. Ose duhet shtrëngohet mirë ose dërzohet krejt. S'ka që të rrugë dalje. Në shola së ndërë në fatkesi, shembët se me rastin e atjen prezrenë, se që unë bëjetën një vëglushe, e kisha dashtë me ju lutë Shpendametit, se di që është kryetari Prishtinës, a jenë bonë këtë përgjëtësi, i kisha lutë që mësë të rëzikajnë do kësh prej qytetarve në këtë vend. Në rrezik dhe munges të stabilitetit, është edhe kjo ndërtes në Ulpian. E këtë shkaktoj, Naser Azemi, i cili banesën e ti, e shëndroj në lokal afarist duke thyër muret mbajtëse të kësaj ndërtese. Madja i shkoj edhe më largë duke prer edhe plakën e bodrumit të përbashkët të banorve. Gjitha këto punime i kreu pa asnjë leje nga Komuna e Prishtinës. E për këtë vepruan disa herë dhe inspektorati komunal duke i ndërpre të gjitha punimet. Na, krejt procedura që i marim është i vëmë gjobë, pronarit,
Se na e mbikëqyrim edhe mas kallëzimit penal, na vazhdojmë prapë inspektorat, shkojmë në ngjarjes me polici, hekim punëtorët, bojnë gjobë, edhe pronarit, edhe punëkryrësit, kanë drejt me konfisku edhe mjetët e punës. Po kjo është maksimumi që mujna me puna si inspekcionin dërtimit. Por ai gjeti mundësinë dhe vazhdoi punën. Për të, Inspektorati i Komunës së Prishtinës ka ngritur edhe kallëzim penal. I kontaktuar përmes telefonit nga Klan Kosova, Azemi tha se nuk ka shkaktuar asnjë rrezik për shkak se përthyrjen e mureve janë konsultuar inxhinierë të ndërtimtarisë. Ndërkaq, ai tha se udhëheqja komunale e Prishtinës ka lidhur inat me të dhe për këtë arsye nuk po lejon të punojë në lokalin e tij. Megjithatë, nga kjo situatë janë shqetësuar tejmase dhe banorët e Ulpianës. Qysh prej fillimit, kur ka fillu me meremetue me kësim lokal lafaris, qysh prej atëherit kemi lajbrue, mirë po, edhe ma të tje jemi të shqetsum, se kjo është lagje banimit. Fillimit ka qenë ndërtesa e krisun, shkaku i thynjes mureve kryesore, sa. Një rast i ngjashëm është edhe në qendër të Prishtinës. Edhe këtu një lokal gjatë renovimit u bashkua me një banesë tjetër, duke thyer muret mbajtëse të ndërtesës. Nga këto punime u shkaktuan qarje brenda objektit. Ky lokal pe që hop ka sill probleme. Fillimisht me rrëzimet mureve, ku ka rreziku statikën e objektit, dhe pasaj me punën kur ka vazhduar me punu, në ka rreziku patikisht me zhurën konstante, me zhurën të tejmase, patikisht zot ditë, dhe në asorës 12, kur nuk është nëllë muzika, zhurma ventilatora, zhurma e punëtorve, zhurma e njerëzve, patikisht që jetën e kësaj lagje, kësaj banje sistem, patikisht këtë moment, e ka shkatruar. Po faktikisht tash kë zotënia kërë ka nërdzu një murë, se kjo murë është murë, konstruktiv, e ka rëdhu një pjesë të murit edhe e ka bërë një ramë metalik, i cili unë e besoj që shpresoj, ndështë ajo të besoj, po shpresoj që kushte normale do mjafton, mirë për në kushte jo normale, që ka nëse ndodhë një tërmet, shumë është rrezik që nuk do e mbaj. Edhe këtu, Komuna Prishtinës ka ndërprerë punimet, duke urdhruar pronarin të kthej në gjendje të mëparshme lokalin. Ndërkaq këtë të fundit e ka dënuar edhe me 600 euro gjopë. Por pronari i këtij biznesi nuk deshi të flasë para kamerës, duke thënë se është në pritje të plotësimit të gjitha kërkesave për të vazhduar punën e tij. E për të kuptuar se sa në fakt inspeksioni i Prishtinës po arrin të mbajë rend në qytet dhe cili është bashkëpunimi me prokurorinë e shtetit, për këtë në studion e Flet Prishtinës kam të ftuar kryeprokurorën e vendit, domethënë të prokurorisë së Prishtinës, zotri Imer Beka. Përshëndetje dhe mirë se ardhët, zotri Beka. Faleminderit. Dhe Sali Zyba, drejtori i inspeksionit në Komunën e Prishtinës. Përshëndetje dhe mirë se ardhët, zotri Zyba. E poam edhe nga kronikat që inspeksioni po ballafaqohet me probleme të shumta, kryesisht me pronar biznesësh, të cilët po shndrojnë banesat e tyre në lokale afariste, po që nuk po i pak a shumë përmbushin ato kërkesat ose lejet të cilat janë dhënë, duke thyrë mure mbajtëse dhe duke rrezikuar stabilitetin e vetë ndërtesave. Pse nuk po ka zgjidhje në këto probleme? Në rastet kur ka zgjidhje kompetencë, drejtoria e inspeksionit përmes inspektorëve të terrenit realizon të drejta dhe obligimet e veta që i ka në terren dhe në procedurën administrative që i ka. Në shqetësimin e qytetarëve dhe në këtë ju, në këtë rast që keni përzjedhë, qoftë si vepra, si raste, qoftë si temë, e që më edhe e mbështes me formën argumentet tona për cilat do të diskutojmë tash në këtë temë, por shqetësimi jonë është për rastet cilat ne e përfundojmë ose në fakt e delegojmë dhe deponojmë dikon përgjegjësinë e kryesëve të veprave që te kalon kompetencat dhe mbikëqyrjen tonë profesionale dhe ligjore, nuk kemi përgjigje, kemi një ngecje në bashkëpunim dhe në komunikim me nivele tjera të këtë rast të drejtësisë përmes prokurorisë për cilën temën që keni zgjedhur ju. Po, cila është, do thot, ajo kërkesa që i bëni ju organeve drejtësisë, ku ngecen këta? Nuk i trajtojnë lëndët apo si është? Konsiderohet që është tejkalu punimet, zhvillimi me apo pa leje, apo ka tejkalim dhe ka shpërfillje procedura, mos shpërfillje gjitha mundësi, gjitha masat administrative që i shfrytëzojmë si drejtori, si inspektori, në këtë rast qoftë ndërtimit, qoftë tjetër inspektor,
momentin kur përfundojnë mundësit, kapacitetet tona, mbështetjet tona që janë ligjore dhe profesionale, aty detyrohemi me iniciu procedurë për të kalojmë për rastet që ju i përmendni, për cënim ose për shkaktim të rrezikut të përgjithshëm. Momentin kur kalon rreziki i përgjithshëm ose të kalojnë mundësit ose lejet edhe format e mbikëqyrjes, ne detyrohemi me iniciu procedurë për cilën ne kemi raste, me vete kam marrë disa kopje, disa të iniciimit procedura për kallëzim penal, por për çdo prej 10 rasteve kemi parasysh vetëm vitin 2016 që ka kalu, vetëm një rast e ke vetëm një konfirmim që ka iniciu procedurë në gjykatë, do të thotë rrit një akt akuz për një person i cili ka shkaktuar tashmë rrezik të përgjithshëm. Unë nuk isha nalë të secili rast, po shqetësimi është edhe joni si drejtori, prandaj me shumë kënaqësi jam prezant këtu për të ngritë këtë vedi edhe këtë angazhim tonin për secilin rast, po nëse normit e rastet mund me përshkru, po gjendja të rastet që kanë bërë kësi shkelje, nuk është më kompetencë jona me e marë rastin në kontrol. Ne pasqyrojmë, ne njoftojmë prokurorinë, në momenti ku kanë zimë penal në gritë ose ka format të drejtsis, po një ngjitë që është të rastet që patëm të rritash në bisit. Zotër Krye Prokuror, pëse nuk po trajtojnë lëndët cilat i përmendi Zotëri Saliu? Spari nuk besoj që nuk trajtohen, jemi të folë për prokurorinë e cila në Kosovë banë barën e sistemi prokurial. Ne si prokurori vetëm vitin 2016 kemi pranuar 17.423 lëndë. Që të me thonë, edhe bartë po ashtë numër, kështë që kur të mërë rezultatit e lëndëve të kryera, ne kemi kryer 26.000 lëndë, të mojë kemi kryer disa mija lëndë ma shumë se sa që kemi pranu. Por, duhet të kuptonë edhe përfaqësues të komunës, dhe gjithë institucionet që qojnë kallëzimin penal të na, se kallëzimet penale të na merren me rendë. Të mojë nuk bëhet një prioritet përveç lëndëve ekonomike të korupcionit, gjitha lëndë tjera punohen varësisht për prokurorit sa ka kapacitet dhe aftësi me i kryer lëndë ma shumë se prokurorit tjetër. Kështu që une i baj me dije edhe përvesurisht të komunës se gjithë lëndë që registrote na absolut nuk ku prioritet që është e komunës Prishtinë. Për kundë azi? Edhe kur rastë shkakton në rrezik shmëri për gjithë shme? Na kena pas qysh prej pas luftës, na kemi për të nga ka përcijës shumë ky fenomen i ndryshimeve të strukturës të ndërtimit të objekte, përshka këtë hapsirave, të krimit hapsirave të lokaleve, që nuk ka qenë dedikim i objektit. Dhe kemi bo kalëzimin të vërtet, akuza përshka këtëm të rëzikut. Tash, me qenë se tash një e pashë që është hap një shqetsim, se na nuk jem të i punoj landet, unë për këti veni për i thëmë, se të gjitha landet, pa më varsisht, nuk ka asë sistem i mbikëqyrjes se lëndë janë të komunës ose janë. Ne kemi ngritë akuza, mujmë të një nëse përfaqësues i komunës dëshirën, edhe me shifrat ti përgatitë se të tjepi, se me 10 akuza lidhën me këtë qështje në bërë prej pas luftës e kënej. Ta një kohën e funit, si duke të kështë të vërtet, mi për lëndë 2016 nuk trajtohen me njëherë si merën. Ashtë një procedurë. Është i përzëzurë, përkohë që në le lëndë 2010 se me punu në lëndë 2016. Po kur është pra rasti i rrezikut përgjithshëm për shkak të... Gjitha lëndë penale kanë karakteristikat e veta. Asë një nuk është që të lëndë bazdojë se tjetër është me rëndësishme. Po zëri Zyba, sigurisht ka raste edhe kur ndajush parashitin ndo një kallëzim penal pala, si i trajton këto që është e avin minjarë prokuroria për të hetuar këto raste? Na po flasme për dukurinë, se shumë pak ka rëndësi për individin se ndaj kujna inicuat procedurën, me rëndësi me funksionu sistemi. Shqetësimi johën si drejtorinë inspektorit është mos funksionimi sistemi, do të ndërprerja, apo pezullimi, apo pushnimi i lëndëve që janë shqetësim edhe i banorëve. Ne kemi rastet, kërë e thoni ju për ndaj nesh, e mërë një rast që është me një të shqetësim, është në lagjën Ulpiana, ku për shumë vjetë e kemi trajtuar na si procedurë administrative. Ne kemi delegu dhe kemi njësu procedurat edhe në kallëzim penal, ku ne kemi pas mundësi tjetër me vepru, përveç procedura masave, gjitha që në takojnë, për që di nuk ka vepru me vjetë drejtësia. Në momenti kur banorët kanë vendosë edhe ata pas një takimi me mu, ku ne kom dëshmu që kemi kry procedurën tonë dhe kom thonë, nëse keni dyshime mbi neve, hap një rast për neve, për mos veprem neglijenës, që ka të gjithë. Për që di mena javës, masi ka deponu kallëzimin penal banorë i qytetari, ndaj nesh mbi bazën e dyshimit për neglijencë kanë ardhur për njëtën lëndë që inspektorët me vjetë e kanë trajtu në njërën e vetë më të mirë të mundshme dhe kanë delegu dhe nuk është shqyrtu as, nuk është trajtu as njëherë.
për inicim ndaj nesh me automatizëm është inicu. Unë e shmoj gatishmërinë e tyre, po jo me këtë përzgjedhje për cilën nuk jam i kënaqur në qëndrimin që pemon në këtë rast, sepse nuk akuzova unë që këta deri tash kanë përzgjedhur Prishtinën. Jo, unë kam kompetencë dhe jurisdiksion mbi Prishtinën, nuk po flas për komuna të tjera. Nuk e kam përzgjedhur. Po, prokuror, ka qenë kjo rastësi? Apo çfarë mund të thoni kësaj? Unë nuk mund ta shpjegoj ndryshe, përveç për marr shembullin e një drejtori të komunës Prishtinë që ka pas një shqetësim para 2 muajsh, na të gjithë kemi jemi angazhuar me trajtuar sepse ka qenë i kanosur për një person, ndoshta edhe përfaqësuesi komunës Edin, nuk ka nevojë këtu me përmend lënd me emër, sepse na se kemi traditë, por ka qenë edhe në media. Shembull, shembull që si kemi trajtuar një person që ka qenë i kanosur për një rastit për shkak punës tina. Prandaj unë nuk moj gjitha rastet me ditë individualisht çfarë janë, por që këtu bëj pisën pikë tivaj se nuk është e mundur që na të bëjmë seleksion trajtimi si është. Absolutisht është e mundur. Mirë, nëse e mohojmë seleksionimin, unë po duam një argumentim me botemin që me mujtë tani ju me shurtu ose në fakt me të deponu, me të rrit deponu se cilën komplet si listë e landëve. Nëse ju me ndoni që është bo përzgjedhje nga ona jonë, ose në qofë nga medjat nga dikush, unë e përdu me të më zotu që këto landë që përse dojmë na do të deponujmë, rrit deponujmë, dhe të shohëmi mundësine përzgjedhës ose jo. Po në përshqetsimin për landë që e kam me vete, një për landëve që nuk identifikujmë për shkakt procedurës, pasaj përket prezentimit në qoftë media, qoftë të kolegë tjerë që thash këtë aspekt ballafaqëm argumentet, gjitha landa është e datuar ose iniciuar në 2013-ën. Në vazhdimësi kemi bërë përpjekje, kemi xhobit, kemi ndërprer punimet, kemi bërë kalzim në tana format. I njëti rast ka edhe cënim, kërcënim dhe për zyrtarët, kemi personalisht edhe janë për njëtit edhe kërcënuar, jo vetëm unë, po janë disa inspektorë gjatë punimeve. Kjo landë, për vetëm se nuk është shqyrtu nga ona drejtësisë, po në asnjë moment nuk është marrë në trajtim ose në shqyrtim si landa apo si person përgjegjës, qoftë për kërcënimet, qoftë për landat që se kanë ndërprer, edhe në këto çaste kur ne po flasim ka banor mbi katën e tina, që në praktikë nuk ka qenë te kalimi ndërtimeve. Ka qenë se ne ka qenë rrezikimi i përgjithshëm aty. Strehimorët janë dëmtu, janë prej pllakat mbajtëse, se pllakat e sigurisë lart janë prej. Gjithata banorët që janë mbi ta janë sot e kërcënuar. Nuk po flasim për periudhën e viteve të kaluara kur ligji i rishqyrton ligji për legalizim ose do të ketë forma të aplikimit. Ne jemi të fol për aktualisht për lëndë që janë vazhdojnë të jenë kërcënim për banorët. Prokuror, prej kolegut, prej përfaqësuesit kërkoj që ti bën tëna evidencat e kërkesave, kallëzimin penal të na dhe marr si obligim, që të gjitha me shqyqua me po, më të vërtet, a ka, sepse unë i kam 56 prokuror. Unë nuk është mundësi, edhe fizike s'ka me për cilë këti të punë. Por nëse mi banë, kalëzimin të nga që janë prej është të shtrume, pëtena, unë për marë si obligim me i shqyqua dhe me po, më të vërtet se te kanosja kemi, më të vërtet kemi prejtet. Te kanosja, kur një punëtor, kur një administrat, kur një punëtor i komunës rëzikot ose i shkaktohet një kanosje që shqetson, na nuk besoj që e lëm pas dore. Pra ne, nëse kam mundësi, me na bën një listë të këtë kallëzimi penale, edhe me këtë ato informojmë cila ku çfarë stadi është zhvillim të hetimeve, ose është ngrit akuzë. Prokuror, po pse ka mungu ky bashkëpunim mes komunës Prishtinës edhe jush? Nuk e di se na nuk i sistemojmë kallëzimet penale edhe punën tonë, nuk e sistemojmë me kush i ushtron. Sepse te na, edhe rregull është, të gjithë janë të barabartë. Prandaj, PSC Bukur kërkoj që të jenë korrekt me palët. Te lëndë nuk shkojnë keq punë që është menon njerëzit, sepse ka pengesa procedurale shpeshherë. Ka mundësi ka një herë mos me mujtë me siguru personin që është i dyshuar. Edhe i bëjmë ato veprime tona kërkesat në polici për shkurin e arrestit dhe mund të pushoj një lanë me muj, sepse personi i ka largu, i ka shmangë drejtsis. Pra ne nuk është prokurori, ai që mundet me siguru prezencë të ti, pa në përmes mekanizmi policis, na e sigurojmë. Unë pejsam edhe një herë, dhe të bëjmë në një listë, unë prapë po premtoj një ditë marë dhe me dhonë këtë, cila lanë kanë gjetë, cila jo. Po, prokuror, me gjithat, ju e përmendët si mungesën e prokurorve, keni menduar që të shtoni numrin e tyre? Nuk vendosit për meje, unë e kom ba propozim, kom ba kërkes vazhdimisht edhe, mendoj që Prishtina, prokuria themelore Prishtinës, është e qetë,
në punë e saj do të punoj me kërkesat qytetarëve, nëse i ka numrin 70, për arsye se ne mbulojmë shumë një numër të madh, ndoshta 60% e Kosovës, edhe me lëndë, edhe me punë, por kjo nuk varet prej nesh, varet prej personave, prej pozitave të njerëzve që vendosin. Na kemë probleme atë stafi administrativ, sepse ti leta me punë i kallëzim penal me lëndë aty, po ashtu jetë tani me punu, sa e donë procedurë, donë edhe në rumi edhe mos me shkel drejtët njeriu nëse dyshohet se ka. Në gjitha këto e bojnë të ndihesh me çështjen e hetimeve. Edhe nuk mund na mëtu persona vetëm se ti ku i teket. Po nëse shoh më vërtet se ka shënë përveç se nuk e thash to për ju. Dakor, të pim të fund në balla pacient argumenteve ne nuk më me konsideru ku na ti teket. Je, nuk e thash për ju. Dakor, nëse nuk e ke thonë pe ilustroj, po më sense e ndërhyr atash pe ilustroj me rastin. Se cili kallëzim penal e ka të kopjuar me dosjen. Na dosjen nuk ka të bëjmë një fotografi ose një shantazh. Ka të bëjmë një precedent, një lëndë që ka mbikëqyrë me vjet. Këne përësysh, tash ju e përmendet korupcionin si me prioritet diçka. Ne kemi rreziku i përgjithshëm, nëse e them gjikoj kështu, do të jam unë gabimish. Ka prioritet më shumë se lëndë korrupsionit, për cilët jam i gatshëm edhe me deponuar nëse ka për korrupsion. Po jam të fol për lëndë me rrezikshmëri, për cilën është tema tash këtu. Edhe këne përësysh diçka, se cila lëndë, nëse inspektori ka kaluar një vjet shumica prej tyre. Disa këto shumica s'po them, po disa prej tyre po. Ka kaluar një vjet që nuk është ftuar inspektori as për plotësim lëndë, as për konstatim që je person zyrtar ose diçka. E rastin që e përmendët më parë, ajo është me automatizëm ngritet ose iniciohet procedurë për disa zyrtar. Jam i gatshëm ju përgjigj ftesës edhe bashkëpunimit të organit të drejtuar me gjitha shkesat që kemi pas. Po për çudi më nuk. Për kanusja, po? Jo vetëm për kanusje, por për në kallëzimin penal për mosveprim. Jo, në raste kur është akuzuar drejtoria e inspektorit që nuk ka marrë masat e duhura. Masat administrative kemi marrë për herë. Po kur kalohet në rrezikshmëri tjetër, nuk është punë jona më. Jo, këtu është një kontinuitet i punës. Për shembull te veprimet e juaja, të autorizimeve të juaja, shkon dënim në mas. Domthonë mund prokuroria absolut mos u prek këtu, mos mu angazhu, sepse ju keni inspektorin shkollë parë, keni apo dytën, e keni mekanizmin e sanimit gjendjes që ka shkaktuar dikush. Mirë, po kur vjen te vepra penale, atëherë është angazhimi i prokurisë. Po është vepra penale, ne shqetësimi është për veprat penale, jo për çdo rast në ndërtim se kemi ne përgjegjësinë. Ne mund të ndërhyjë dhe kemi ndërhyjë dhe do të ndërhyjmë secilin rast. Ju merrni sigurinë pe policisë, neve nuk na angazhoni. Sigurisht nuk ka nevojë, po momentin kur konstatohet prej zyrtarit, prej ekspertit që është shkaktuar tash rreziku i përgjegjshëm. Muret mbrojtëse, niveli pllaka gjithçka ku janë dëmtu. Aty prej atij momenti ka konstatim për inspektorit, ndërsa masat nuk i merr inspektori. Unë pajtojmë. Prandaj ky hapsin që lën, mu përsërit, se ka dhe përsëritsa të veprave, për këtë shkaktim të rrezikut përgjithshëm. Në momentin ku kalon një vjet më shumë, realizon ai përfitime korrupsione gjithçka, çka është korrupsioni tani më? E gjen korrupsionin të mos përfillë procedura. Prandaj shqetësimi duhet të marr prej ti a për shkaktim rrezikut. Këtë janë bën kallëzimin penal tani? Për gjitha rastet apo jo, keni? Jo, gjitha rastet. Jo. Këto janë numri të caktuar, se cilin inspektor që ka mbuluar me dokumentacion administrativ. Po. Për momente që ka te kalu kompetencet tina, është indicuar për prokurori. A mundi ju më nëronë veç e një mundësi kopjës? Jo, mund për kemi obligim, kemi procedu, kemi protokollu, kemi me vedenë se cilën. Atër në ke kohën më nëjë pru, edhe unë e kom më marë për siper me i shqytu këtë. Për që unë e presë për këti momenti që me posë ftesë për në orë prezentë. Nuk sëmë, nuk sëmë, se se kom këtë, nuk mujme onë për kësaj pozitë, se nuk i marë me këtë punë me këshyrë cili kush qka unë. Për që të marë si obligim, me qenë shqetësimi i kolegëve nga këpunë, unë për marë për siper me këshyrë. A është e vërtetë që ajo? Është e vërtet dëshmojnë faktet, por ne kam shqetësim se ne parti presmi si shqetësimi banorëve, vinë shpesher të organizun të grupunë. Ata nuk e morën përgjigjen do të onë, përveç se ku është përgjigjësia. Unë nuk e di a prit një parë dhe në qëfar formë e prit një, ose dhe kalzimet e ty në aqë që trajtoni, a me pritet a jo, vetëm se po flasë për onën zyrtare, formale. Ky është qëtësim në masën të madhe për mu, por dhe përse se në banorë që ka ardhë dritë e ne, edhe pas diskutimit është gëny për formën që ka pezullu dikon, kështu pezullu dikon, me apo pa vedije, me apo arsyen që kanë për lëndët, unë po flasë për numrin e lëndëve që do të rideponoj, do të rishqyrtojmë ne secilën, po shqetsus është gjendja për cilën po flasim. Ne kemi në ndërtimin e egre të vrasht i dukshëm, këto shumë herë është i pa dukshëm kë, kur evidentuat tash marë konstatuat që ka ndohë rëziku i përgjithshëm edhe potencialisht është në përditëmëri është potencialisht i mundshëm. Pra ndaj do të ndërhyja e prokurorisë. Do të zyba, a mendoni që kjo ka të bëjë edhe me politikon? Kjo ndikimi
politikat mund tjetë dopta në krim të kushteve të mundësive diçka, po në tendenzozë nuk pequjnë ndaj neve, po ja, fakti që nuk shqyrtuhen këto është qëtësim për banorë dhe për neve. Unë politikat... Me qënë se po thoni jeni kërcënu disa herë dhe nuk është që nga persona ndryshëm dhe nuk është që kanë marë masa. Këto, a ka ndikim ma i dhe thonë këta, po në une do me thonë që nuk ka veprim. Mos veprimi mund t'i shërbej politikës, e si do mos atëmi që kanë përfitu dhe sot janë politikë për mes përfitimeve, edhe jo rrëllë herë ndodhet ku janë pjesë këtë në landëve. Direkt apo indirekt, kështë qëtësimi jonë që. E përmandat rastin e zotrit Vitia, i cili është kërcënu nga një doktor, po pse nuk janë marë masa ndaj të tjerve, inspekcioni, Ballavaqoll, çdo ditë me kërcënimet? Për ata se one nuk e kena marë si vit veçantë të interesimit, sepse këtë plan të kemë tonat, ato ta interesojnë njëtë, tani e tutje dhe të shqyqojmë numërin e kërcënimit për nga që në bo, edhe ku ka ngecë, ashtë ke vërteta jo? Unë mendoj, prapë du me mendu se gjitha lëndë kanë prioritetet e vetë. Po te kanë osjet, po sa që është interesuemi se personat zyrtarë mos bjen pozita ku shqetsohën ose marrin... Zotri Prokuror, si e vlerësoni ju nëse është vepër penale a ju, apo jo? Ato e vlerësoni, gjitha prokuror është i autorizum edhe përgjigjet vetë për vlerësimin e faktëve dhe provëve dhe situatës, a ka element a s'ka. Të mund, na aty nuk i përzimi përgojt që shaj vendosë, sepse është e autorizum e vendosë. Që ka mundësi me mbyllë rastin, a i dhëtë me pas arsye pëse e ka mbyllë rastin. Ne kemë shqetësime, kemë raste që të vjablin mi përmen. Pa. Ne kemi rastin, kërë një parking, të është përmonë me fësive për nështë amalit, për prapër është penale. Gjatë një kohë shumë gjatë, me shumë vjetë, ka ushtruve më tajnë e kundërleqim, ka përfitu për qytetarëve në hapsin publike në event. Edhe ne i procedojmë më shumë se 3 herë të njëtit njëri, për veprim të arinë, e ndalojmë e largojmë për e ty, vazhdanë me përseritje. Kur e detyrojmë me polici sekundare, me bashkëpunimin që kemi pas, e të njëtin e kapëmi për herën e 4, apo më shumë, e dërgojmë polici dhe prokurori, thëtë, lirane me një herë, që si masë urnit, sepse, thëtë, gjobën ose formën e haraqe që e ka qitë, ose profitimin që ka bo, nuk kalam vlerën 50 euro. Në vlerësim në apo dyshojmë tash. Jo profesional se më është dashë me shku, me vazhdu, me patrolu ma shumë, me bashkëpunu me tjere, me kalu qatë vlerë për me mujtë me mbajtë. Dukuria është e dënushme, jo vlerë është një euro a dy euro. Ajë për shumë vjetë, po kemë rastet që i kena dëshmitë, ose kemë rastet për rrugë, për shkaktim rëzikut në rrugë, shembje rrugësh, rrugë është rëziki për gjithëshëm. E konsultojnë nga gjatë orarit punës, konsultojnë me polici prokurorin, prokurorin thotë nuk është rëziki për gjithëshëm. Shembja një aksi rrugur, unë nuk përha me denu, se dhe denu të tërkush, po me cilësu si e rëzikshme edhe si e shqyrtu në serioze, do të më shqyrtu. Prokurorin ka rolin e ndjekjes kështë dhe për penale, jo të vendosjes. Po, unë besaj që gjitha këtë raste kanë proceduat të gjikata. Unë besaj, mi po me qenë se ju tani thoni pretendime që është e mundë kjo, unë du me umarë me këtë punë edhe me pa avërtit. Flasim edhe për një rast, kryetare prokuror, për shkak se s'kemi shumë ku, bëhet fjallë për babajnë i cili i lagu i fëmijët e ti me benzen. Pse nuk është konsideru kjo si vepër penale? Shqo, kur ka angazhimi që ka bëhë inspektorit, inspektoriati, apo i komunës, a e ka thirë ndihmë policinë. Në mënë, ata që kështë sistemi punës, për më dukët, për mështeti, apo? Edhe ku shkojnë atje, e shkojnë që një print i papërgjeshëm, sigurisht, e ka bo një gjestë tjilë, ka qenë situatë mjaftë e ndihshme, ka qenë fëmijë në pyetje, ne këna pas, edhe pse ne në shkuve pa arsye, se për sepse nuk e për qenë obligim ligjor me shkuna, jemi shku përshka këfëmive, dhe ajo situatë ka qenë shumë e, së përdi si të aspegoj, shumë e motive, përshka këse fëmit një shimpytje, nuk kena mendu absolut në atë moment kush dhe dënohë ta që, po vetëm si të shpëtohë fëmit edhe si të zbresin fëmit e ti poshtë. Kjo ka qenë ajo... Pse nuk e marë masën dhe i primit? Po, përpletësim të lutëm, veprimin e policisë të qëmoj shumë. Se kanë vepru, kanë shmangë... Kanë qenë ati prezent? Po, aktin veprën që e ka bo personi, është patolerushme, është pashmakshme. Ashtë e vërtit. Êshtë cilë për muhe, për bindën teme, për shtetot cilësot si veprë penale, besan grupohet në veprat e rona. Tash mos veprimin dhe e tina, të nesër men personin që ju ka pri shpija, me mbështetet policis, se komunikimin polici për kërruje këni bo ju, jo ne, ne ngrismi shkallën e
ka dëshmërisë edhe e konsiderojmë si vepër çfarë është. Ndërsa këtë rastin e lëshme benzin familjen është vepër e rëndë për mua. Tash inicim procedurën këtu. Nesër më thashë kam pas personin që ka bëu veprën tillë me bashk qytetarë të tjerë, për mua nuk ishte njëjta me bashkëtetarë të tjerë që kanë pas konsiderat ose kanë kuptuar procedurën. Kur kom pyet për akiti vepër, ka thonë jo jam i liruar për vepër, nuk ka qenë as i ngarkuar me një procedurë të rregullt. Atë pse policia nuk e ka bërë, nuk e ka njësuar procedurën, nuk e di se po si e kanë qenë aty prezant. Na kem qenë vetëm njoftues me situatën, s'ta ka qenë shumë rënë, pse policia nuk e ka njësuar. Këtë rast nuk e di. Kam një dukuriç, nëse më lejohet. Po, shumë shkurt për shkak të rastit kur iniciojmë disa prej procedurave, në format që ka, në rast ne kemi të pyet, dëmtimet që bën të mëdha. Në mungesë ndonjë dokumenti ose të paraqitet një numri personal, për shkak se forma nuk e ka pasur deri tash, i kthem prokuria edhe kërkon mbështetjen. I niti njëri është 10 herë procedurën, herën e fundit e kthen thotë plotësoj dokumentat. Edhe afati 8 ditë, nuk ka dhona, nuk ka bazë për shëqen qytetar, duhet me komunikuar me organet tjera për me plotësu lëndën. Prokuria duhet me pas sistem, duhet mos me e kthy lëndë kot me kërcënimin që nëse nuk e bëni për të ditë plotësimin e lëndës. Kjo është për mua procedurë që për neve po na dëmton. Çdo përsëritës, jo vetëm pyjeve, po i ndërtimeve, rënimeve, gjithçka që çdo përsëritës është më i ashpër dhe më i vrasht kur përsëritës herën e parë. Pra duhet me gjetë na komunikimin me realizu që të drejtë është obligim që e kemë ligjore. Ashtë e vërtit, si ne në ka sjetë problem, se kur i qëmë në gjikot, gjikota në këthen për një detalj të zonave generale, personale, personit. Edhe në si përgoj nuk kemë, s'ke mekanizm, përveç se në animon policia ose jo. Ose ki njëti person ka të bazë dhona të kjo ka të dhona, nuk ka nevoj marrë me lip një numër, gabim e përmisu një numër personal, kur gjitha dhona tjera... Kuptomi, lëndët nuk dojnë të një prokuror, na nuk kemë shërbim veçant me do, përveç si ka policia, na kemë problem me këtë natyre të lëndëve, sepse na kemë person që jeton prej kësaj pune, prej vepra penale të këtë shkaktimet dëmtim pyjeve, standard na akuzojmë, shpeshere nuk na realizohet kërkesa në prej detalj, sepse edhe piltarë që në përzime fshatin me njerët që bojnë e merë, e din mirë si po i mungën një dhonë, nuk e merë ma shumë dhona, derivon piltarë s'kanë qenë asë sigurum, pra ne edhe për larkësi se ka marrë emnë në mbjemnë, ose veç e ka menu një jamet ose i familjes. Kemë pas problem këtu. Faleminderit shumë edhe ju, zotri Zyba, ju falenderojmë që ishit prezant këtu. Shpesuam që pas ti debati do të keni një bashkëpunim më të mirë. Ndërkaq tani shkoa të shohim rubrikën Ecja në për Prishtinë. Arbresh Fazliu ka zgjedhur një inxhinier të ndërtimtaris për të na treguar se sa është e rrezikshme pra thyrja e mureve mbajtëse në ndërtesat e vjetra. Po të akojmë edhe këtë javë në rubrikën e cina për Prishtinë. Jemi në rrugën B, në plajën Matin 1. Me mua këtu pranë është inxhinieri ndërtimit Besian Sinani, me cilin do të flasim pikrisht për ndërtimin, për ndërtesat e vjetra, të reja dhe gjithçka që ka të bëjë me ndërtimin. Inxhinieri do na tregoj do shta ku ngecim në këtë aspekt. Me fillimisht, përshëndetje dhe faleminderit që erdhe. Lutem, a mund të na thuash se si jemi ne në këtë aspekt? Ku qëndrojmë? Okej, s'pari të falenderoj që na keni ftu fatikisht me dhënë një mendim tonin sa i përket kësaj sfere që është shumë problematike për vendin, edhe që definitivisht duhet me bë ndryshime duke filluar siç thamë edhe më herët prej institucioneve shtetërore, cila do të thonë nuk e kanë marrë miratimin, nuk kanë filluar me legjislacion, domethënë janë pas luftës për shkak të këtij që Kosova pas luftës do të fillojë edhe të ndërtohet. Kështu që element parë u kundërsht me u marr edhe me bë miratimi i legjislacionit i cili rregullon komplet procesin e ndërtimit në Kosovë, duke filluar prej kodit ndërtimit, mekanizmat kontrolit laboratoreve,
cilët fatikisht këshim në mujtë me regullu komplet procesin, sepse përgjësia nuk është më individuale, nuk është e ndërtuzve, nuk është e investitorve, po tek e fund është përgjësis shtetërore. E aty përsi me siguru popullin, në thonë që gjithçka është duke ndërtuar mirë, që ti, kërë investon 80.000 euro me një banis, shko merë kredi cilë e kushton 3-40.000 më shumë së vlera investuse, e qka ti po merë një varë, po merë një varë. Pastaj, këtë zinxhir duhet me siguru shteti, e jo investitori, e jo ndërtusi, duke i kriju legislacionin, pastaj dhe mekanizmet kontrolus dhe i të ndërtimi. Në thuash se ku po shalojmë tashti, në fakt në ndërtesa që po ndërtojnë që nga pas lufta, a kanë të lashe se ka raste kur qahen me njëherë muret, për çka, cila është arsyja, çka po ndodhë? Mungesa që shtamë më herët është legislacionit, reporta fjallën të legislacionit është tek standartët e rëkurit, cilat faktikisht u kryndashtë të më miratu, cilat të miratu tek vitin e kaliumë. Sigur këtu e rëkudet kishin qenë të miratume, ne i kemi apërhu, ne i kemi domodë një përka qenë ajo individuale, nuk ka qenë që shtetërore. Në atë ku, ne, si cili prej nesh, gjatë projektimi strukturave, i kemi morë parasysh edhe rëkudet. Mirë po, dhe më thonë, nuk ka qenë përkraja institucionale. Tashti, krejtë kjo problem që i kemi nësët, është përshka këtë mos kriimit të mekanizmit i cili mund me qenë prej kontrolët cilësis gjatë projektimit, dhe më thonë që tjetë si pas standarteve, si pas një kodi që është përcaktu, si pas anekseve komtare, cilët dhe mund kishme mund me kontrolu. Para me ndonë, një ligjin e ri në dërtimit është nuk gjindet faktikisht revidimi i projekteve, që është një problem shumë i madhë. Ti mund është me qenë shumë i mirë në projektim, e unë mund është qenë shumë i mirë në projektim, mirë po mund është me ndaik diçka që është elementare për konstruksion. Cilë është dalimi në cilësin e ndërtimit të ndërtesave të vjetra me të reja që po bënë? Qka ka ndalim? Dalimi ndërtesave të vjetra me ndërtesave të reja është sepse në kohën kur jënë ndërtu ato definitivisht ka pas një kontrol, edhe sot në jëmë shumë i sigur që ka kontrol të mirë, për problemi është që atëre jënë argumentu me dokumentet saktume, ka pas trupa inspektuse, cila dhe më thonë e kanë konkretizu edhe në kanë donë sigurinive. Ndërsa të sëtë, për më thonë, egzistojnë që e bojnë kontrolë, nuk kemi mekanizm shtetëror e cili neve na jepë sigurin për me mujtë me qenë, dhe më thonë, ato objekte shumë stabilë për neve. Me një cilësit betonit shumë atë mirë, se sa herët e, dhe më thonë, para luftës. Mirë po, e këtu është taj zinxhir është këputu. Edhe në legislacion, për edhe në politika është vëllimore sa i përket ndërtimit në Kosovë. Pasaj, duke i marrë, duke i rekrutu gjithë persona që kanë kryen inxhinieri, duke i shtyjnë brenda asaj nomenklature që është udat e inxhinierëve, duke i shtyjë ata në përshkolla profesionale që janë long life learning që i thojmë ne, me cilat ata gjithë jetës mësojnë praktikisht për procesin si të projektimit, si të kontrolës cilësisë, mbikëqyrjes, gjitha këto procese i kishmi ndërlidh, edhe si cili prej tyre, varësisht prej moshës, varësisht prej kohës sa kalu, se sa ka kalu në ndërtim, ajtë do të kishtë mundësi faktikisht më gradu në aspektin profesional. Dita me diell gëzon pronarët e kafeterive në qendër të Prishtinës. Ata mezi presin të nxjerrin jashtë tavolinat për të joshur klientët. Jo rall edhe zon hapësirat publike më tepër se që janë në leje.
Kështu ndodhi edhe të premton, por për fat të keq, Inspektorati Komunal për mbajtje të rendit u shfaq në një aksion. Në lokalin e parë që u ndalën, kërkuan dokumentet për të parë nëse ky lokal ka leje për afarizëm në krejt hapësirën qezure. Në i bjen lejen për shuzimin e terasës për hapsinën publike se zonit dimnur. Edhe dokumentacionit, një kopon fiskal, po, fenaj shefin, menagjirin, cili është atë. Menagjmentit të lokalit ju desh gogja ko për të gjetur letrat. Kur usodhën ato, doli që një rend tavolinash është i tepërt. Inspeksioni kërkoj largimin e ulseve shtes në hapsirat publike. Propozimi joni mosave të obligohet pronari i biznisit, zotri Besart Canulli, që me njëherë karika dhe tavolinat jashtë tendës të put mrenda. Në të kundën do të mirën mosa konform rregullorës buqi, edhe denim, edhe largim, edhe konfiskim ujmi. Në më thonë, me njëherë i largon edhe i vendos tavolinat mrenda, deri sa del komisioni për më ju pajis me leje për sezonin verorë. Urdhri u realizua me njëherë. Në fakt, lokalet hoteliere mund të shfrytëzojnë diçka nga hapësirat publike, ndërsa nga 1 prilli fillon ai që njihet si sezoni veror. Sezona dimnore fillon prej 1 tetorit edhe përfundon me 31/3/2017, do të thonë deri fund marsit. Sezona e verës fillon me 1 prill deri me 31 shtator. Na gjatë kohës në teren mbi këqyrum terenin, aty ku është pajis me leje për tenë sezonin dimnor, e kontrollojmë a ka marrë lejnë, a ka kryu obligimet komunale për sezonin dimnor, nëse nuk ju përmbat reglas dhe pilqimin për tenë, nëse ka tavolina jashtë tendës, e obligojmë me proces verbal. Por kushdo që zë hapësirën publike me leje, duhet paguaj, çmimi ndryshon si pas sezonit. Së shembol, nëse morim këto për sezonin veror, kemi 6 euro, kur në zonën e parë, kurse në pëtënitje në zonë, për sezonin dimror kemi 2 euro për meter katëror. Tarifat e caktuara nga komuna janë të larta për afaristët. Osh pak e egzagerume, se tje që tarasa vërshama punën vetëm verës, dimnit është shumë e bashkëzushme, ja shtë në dhe të qëranë shumë të lartë, që në vazhujmë na, jo vesh na, por shumisa në kollë këto, atërë më ndojmë që duhet me punu shumë për me arritë të shka për veti. Pronari këti lokali në qendër të Prishtinës tha se për shfrytëzimin e 26 metrave katror të hapësirës publike është i detyruar të paguaj 1.200 euro në vetë. Ndërsa tani është koha të shohim zhvillimet kryesore të javës që po e lëm pas. Të martën studentë arkitekt protestuan para Fakultetit Teknik në Kryeqytet për të kundërshtuar renovimin që po i bëhet objektit të këtij institucioni arsimor. Sipas tyre, ky renovim po shkatron historinë e identitetin e Prishtinës. Por menaxhmenti i 3 degëve të këtij fakulteti thanë se pavarësisht protestave, punimet në objektin e këtij institucioni do të vazhdojnë pasi kushtet e studimit brenda tij janë të papërshtatshme. Të martë me anë të një vendimi të marrë nga Qeveria Republikës së Kosovës, të gjitha patundshmëritë të cilat janë në emër të Ish Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë, përkësisht Ish Republikës Socialiste të Serbisë, që ndodhen në vend, do të regjistrohen si prona të Republikës së Kosovës. Ky vendim është shkruar nga Kryeministri Isa Mustafa. Agjencia Kadastre sipas këtij vendimi është autorizuar të regjistrojë të drejtën e pronës dhe të bëjë regjistrimin në të drejtave pronësore brenda afatit të përcaktuar ligjor. Shumë objekte të tilla janë në territorin e Komunës së Prishtinës. Komuna e Prishtinës nënshkroi të njëjtën memorandum mirëkuptimi me ambasadën zviceranë dhe fondin për të drejtën humanitare, përmes të cilës në bibliotekën Hifzi Sulejmani do të arkivohen materialet që dëshmojnë për krimet e luftës në Kosovë. Aty do të ketë audio incizime, video incizime, si dhe materiale të tjera të shtypura edhe nga proceset gjyqësore në Hagë. Kjo ekspozitë do të jetë e qasme për gjithë ata që janë të interesuar të dinë më shumë detaje për krimet e luftës në Kosovë.
Të premten është përuruar fabrika për përpunimin e ujit të pishin në fshatin Shkabaj. Në përurimin e kësaj fabrike të pranishëm ishin kryeministri, kryeparlamentari dhe kryetari komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti. Ahmeti me këtë rast tha se tashetutje kryeqytetasit, por edhe banorët e fushë Kosovës e Obeliqit do kenë ujë 24 orë. Ai tha se tashetutje shpreson se kryeqytetasit do të ketë ujë edhe natën. Ej, po ari Prishtinës po ashtu njoftoi se nga Entja ka nisur testimi për furnizim me ujë të pishëm 24 orë. Kjo ishte gjitha që farë kishëm përgatitur për këtë edicion, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj dhe juftoj që ju të vazhdonit në shkruani në juflet.prishtina@klankosova.tv si dhe juflet.prishtina në rjetin social Facebook. Mos haroni se emisionin ton do mund të shini edhe në kanalin ton zyrtuar në YouTube Klan Kosova Official si dhe në klankosova.tv në portalin ton. Ne me temat të tjera për Prishtinën do jemi të shtunën tjetër, deri atëherë miru po afshim dhe vazhdonit që ndroni me Klan Kosovën.